Prokuroria e posaçme ka kërkuar një seri arrestimesh në lidhje me shkeljet që janë kryer nga zyrtarët e lartë për inceneratorët e Fierit dhe atët e Elbasanit. Në total janë lëshuar 15 urdhë dhe arresti, konkretisht 9 për inceneratorin e Fierit dhe 5 për atët e Elbasanit. Nga 9 masa sigurie për shkeljet në impjantin e Fierit, 7 janë arrest me burg dhe 2 janë arrest të pje. Lefter Koka, Pëllumba Beshi, Azem Shatëri, Erjon Murataj, Florian Muqaj, Todian Zotos si dhe Arenc Myrtezani janë lënë në qeli, ndërko që Sabina Cenameri dhe Tleva Kondi janë lënë në areshtë të pje. Pjesa me madhe nga të arrestuarit janë antartë të Komisionit të Prokurimit për inceneratorin e fjerit. Koka akuzohet për shpërdurim dhe tyre korupcion si dhe pasërimi produkteve të vepres penale, ndërsa Beshi akuzohet për shpërdurim dhe tyre. Ndërko që për Pëllumba Beshi dhe Tleva Kondin janë martë të, të masa dhe për inceneratorin e Elbasanit. Në Elbasan gjithashtu është Lënëburg, Bardhul Qabiri, si dhe marrës shtëpije Jonida Zeqo dhe Serafin Papa. Si pas burimeve policore, dhe më tani janë ekzekutuar 7 urdhë arresti, aresti, ndërsa 5 të tjerë janë në kërkim, me se disa ndodhen një Shqipëris. Spak vëren se shpronësimi tokës për inceneratorin e fjeri është bërë në mënyrë të jashtë liqme, hetu e si thanë se ish-ministri Koka dhe vartësit e ti kanë përgatitur dokumente false. Kjo i ka shkaktuar një dëm shtetit mbi 16 milion lek. Në procedurën e dhënjës e koncensionit si dhe në lidhje në kontratës, është kellur edhe ligji për koncensionit si dhe i prokurimit publik. Shqoqeri që kanë përfituar koncensionin dhe ajo që kishtë e përdetyur për të zbatuar punimet, kanë dhënë faturat të atimore shqitjeje për realisht këto punime nuk janë kryer. Shqoqeria Integrate Technology Waste Treatment në FIER ka përfituar në mënyrë të paliqme mbi 126 milion lek, të cilat dyshoat se si i ka marrë lefter koka, në kuadrë të jetimeve spa ka sekwestruar disa prona me vlerë që arrin disa milion euro. janë vënë në sekwestru edhe dy kompanit e inceneratorit e firit, si dhe katër pasurit e tjera të lefter kokës që kapin vlerën në afrë 120 milion lekë. Ndërsa në Elbasan janë sekuestruar 14 apartamente banimi, tre njësi të rektare, të si dhe të qëqeri të rektare. Spak prangosi me 14 djetori ishminisërin e mjedisit Lefter Koka për inceneratorin e Elbasanit ndërkohë që janë ende në kërkim Klodian Zoto dhe Stella Gugalli, e cila në sistemin Teams rezulton se është jashtë vendit.